Rikthehemi sërish në studio për të folur tani me të ftuarin ton të parë. Do të flasim pikërisht për një organizatë e cila sigurisht sensibilizon qytetarët, por mbi të gjitha të rinjt. Pro Youth quhet ajo. Shqipëria nuk është vetëm Tiranë, është kjo një fushatë sensibilizuese e cila në fakt bën pjesë sot në One Morning, sikurse e kemi nisur me Gentën duke sensibilizuar për një tjetër kaos, edhe sot do t'i referojmë një bisedë të tetë interesante. Ne kemi kënaqësinë të kemi prezente në këtë studio Julian Dalipi, kryetari i organizatës Pro Youth. Mirë se vjen dhe të falenderojmë që sot me ne. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të kemi këtu aq më tepër që misioni yt, por jo vetëm, të gjithë organizatës ka një qëllim, le të themi, tetë pozitiv, apo jo, sikurse është sensibilizon në të drejtim. Në tregoni pak më tepër në lidhje me të gjithë këta angazhim. Po, e vërtet. Pro Youth ka nisur të operojë në Shqipëri rreth 6 muaj ose 6 muaj gjys më parë. Ishte një nisëm një grupi të caktuar shoqëror më sakt, ka lindur si nevojë e mirë informimit të rinjve. Ne morëm iniciativën si fillim duke nisur hapat e para, pse duhet ta themelojmë, pse është nevoja për ta themeluar edhe të gjitha detajet. Më pas hyrëm të gjitha proceseve burokratike për ta zyrtarizuar, për të marrë një vendim gjykate të tjera të tjera. Është themeluar me 5 anëtarë. Më pas ky është bordi kryesor i organizatës Pro Youth. Më pas kemi krijuar një strukturë me 4 departamente që sepse kur je pjesë e një organizate nuk mund të jesh vetëm një lider edhe okay, ajo funksionon, duhet të ketë një strukturë më konkrete dhe më të gjerë për të funksionuar. Njerëz kompetent për secilën hapësirë, le të themi, apo që marrin përsipër. Eksaktësisht. 4 departamentet që u krijuan nga e gjithë bordi drejtues u mendua pse duhet të ishin këto departamente. Është një me marrëdhënien me publikun që logjikisht çdo organizatë duhet ta ketë, sepse nëse do të bësh pjesë e një organizate, duhet të jetë një person kompetent që të flasim me ty dhe të di çfarë nevoja ke ti pse duhet të bësh pjesë e një organizate caktuar. Një kemi drejtor departamenti që është marrëdhëniet me jashtë, gjithashtu kemi për politikat rinore, një departament tjetër dhe ideve dhe projekteve. Këto janë 4 departamente me nga 4 drejtorë specifik, duke llogaritur që të gjitha këto departamente kanë edhe sekretariatet e tyre përkatëse dhe puna funksionon në një prizëm konkret. Kemi një kaos të caktuar, vendosim në veprimtari të gjitha organet kompetente, hartohet projekti nëse ne e shikojmë të arsyeshme për ta miratuar, sepse jo çdo projekt edhe realizohet. Sepse kemi mangësira nga më të ndryshmet që tashi mund të krijojnë edhe problematika, le të themi, problematika rrugës që nëse nuk bëhet, ne nuk duam të hyjmë diçka që nuk bëhet. Deri tashi ne kemi marrë disa hapa dhe nisma konkrete. Kemi nisur disa fushata, një është fushata që ju përmendët pak më parë. Shqipëria nuk është vetëm Tiranë, në të cilin në shtator ne do fillojmë një aksion shumë të gjerë në të gjithë Shqipërinë, duke sensibilizuar të rinjtë që në aspektin që nuk është e nevojshme që çdo kontribut, gjithçka të bëhet vetëm për Tiranën. Ju duhet të qëndroni edhe në vendet tuaja, të krijoni aty biznesin tuaj, mundësitë tuaja, gjithçka që ju e shikoni të arsyeshme, dhe nuk është shumë e nevojshme që ju të braktisni vendin që jeni rritur dhe lindur dhe të fokusoheni vetëm tek Tirana, kupton, sepse dhe vendet rurale kanë një nevojë specifike për t'i ofruar një informacion, diçka që nuk ekziston. Qoftë edhe një biznes, ndonjëherë i cili mungon në një qytet caktuar. Shumë e drejtë. Ju thatë që nisi në formën e një nevoje, që do thotë ka nisur se këto bisedat midis miqshve, të cilat shfaqin problematika, dhe pas ti kupton që mund të bësh diçka për të ndryshuar. Shiko, që të jem i sinqert, kishte rreth 3 vjet, ndoshta 3 vjet e pak që mendohesh te kjo, por gjithmonë nuk kishte momenti i duhur. Jo, nuk është për guxuar vërtet. Nuk është sot, nuk është nesër, derisa një ditë bukur po diskutojmë dhe po thonë që shiko që nëse ne shtym gjithmonë nuk është sot, nuk është nesër, s'ka për të bërë asnjëherë. Tash është momenti për të vepruar dhe vepruam. Kishim probleme të llaqtashme në fillim me integrimin ton në shoqërinë civile, sepse logjikisht ka rreth 3000 organizata në Shqipëri, por që e mira është që sikur nga pak se cila të punoj ka një feedback shumë të mirë në Shqipëri. Ne para pak kohësh bërëm dhe një fushat tjetër për të dhe një mesaj sensibilizues ndaj qytetarve, ishte me temën ndjes,
ishte me temën dikur ishe dhe ti fëmi, u bëm një grup shumë i mirë vullnetarësh, dolëm rreth 3 ditë në për apartamente, mlodhëm veshmbathje, ushqime, libra për fëmi e disa sendet të tjera, dhe kemi dhuruar tek materniteti, kemi dhuruar tek spitali, kemi vajtur dhe në disa familje të varfra, dhe ishte nismja jona për të dhënë një mesazh që gjërat që ti ke dhe nuk i përdor më për fëmijët, ti mund t'ja udhërosh atyre dhe nuk është nevoja pse ti i hedh. Dhe kjo është një pjesë që në fakt vlen për të sensibilizuar, por sa e kollajshme është të sensibilizosh sot qytetarët? E kollajshme. Unë mendoj që ka sensibilizimi kërkon vetëm thjesht një suport dhe një ngacmim. Gjithçka për ne është një ngacmim. Ne vurëm re që kur trokisnim në përdyer, pjesa më e madhe, ndoshta 85-90% të qytetarëve, ishin shumë të gatshëm për të na ndihmuar dhe për ta sensibilizuar të gjithë nismën tonë bashkë me ne. Madje kishte edhe nga ata që më ka ardhur sinqerisht çudi, ku ne largoheshim, na jepnin ndoshta një libër, një veshje për një fëmijë, largoheshim, iknim ndoshta 3 kate ose 4 më sipër dhe ngjiteshim prapë, kishin diçka akoma për të na dhënë, më kupton, edhe pash një sensibilizim shumë të madh. Tash unë mendoj që gjithçka është vetëm thjesht një ngacmim. Ne ndaj kemi krijuar organizatën për të marrë nisma të tilla dhe për ta sensibilizuar opinionin publik, dhe sidomos të rinj që kanë një mungesë informacioni për shumë gjëra. Për fushatën tuaj, Shqipëria nuk është vetëm Tiranë, është një temë kjo vërtet e fortë sot, po thuaj se gjithmonë e më tepër për të rinjtë të cilët zgjedhin të studiojnë në Tiranë, mbeten këtu, dëshirojnë të mbeten këtu, edhe nëse nuk e kanë një punë, ata bëjnë të pamundurën për të qëndruar këtu. Si do të jenë taktikat apo si do të jenë mënyrat që ju ti ndërgjegjësoni që nuk është kjo ndoshta zgjidhja më e mirë? Qartë, ne kemi hartuar një projekt konkret që do merret parasysh nga shtatori e tutje, ku do bëjmë trajnime dhe seminare të ndryshme në qytete të Shqipërisë, ku do t'i informojmë të rinjtë që nëse ti arsimohesh në Tiranë edhe kthehesh mbrapsht në qytetin tënd, do ishte shumë mirë sepse të gjithë benefitin që ti ke marrë në Tiranë, është mirë që ta japësh kontribut në vendin tënd. Pastaj ne kryesisht lobojmë edhe me ministrinë përkatëse. Kemi interes shumë të madh që ministritë të ndryshme, si kryesisht Ministria e Arsimit dhe Sportit, të shigoj target grupe të ndryshme, duke bërë një bilanc konkret se sa student vijnë nga rrethet, dhe është e mira që të filloj edhe çik ky trend i ri që është kryesisht në botë që universitetet duhet hapen kryesisht në shumë qytete. Dhe të ardhurat që njëri sjell në Tiranë nuk është shumë e nevojshme që ti sjelli vetëm në Tiranë, por mund t'i shpenzoj edhe në vendin e vet. Sepse për një të ri, ta themi tash, realiteti është shumë i hidhur, por që ka kosto nga më të ndryshme, duke krahasuar fillimisht transportin, që është një barë për familjen, konviktin, ushqimet, gjithçka. Nëse ne lëbojmë fort që në një të ardhme relativisht të afërt të krijohet mundësia dhe aksesi që ai të qëndrojnë në qytetin e tij, ne do reduktojmë disa kosto, udhëtimin, ushqimin, konviktin, disa gjëra që nuk po i them, nuk po i fus tek lukset, po i fus tek detyrimet që ai i ri duhet të vijë deri në Tiranë. Pastaj, është dhe pjesa tjetër e medaljes që në momentin që ata vinë në Tiranë, ekzistojnë dëshira e madhe për të qëndruar. Atëherë, pse është arsyeja që ti do të qëndrosh? Sepse ke një lokal të bukur, sepse ke një kinema, sepse ke një park, sepse ke disa gjëra. Atëherë, urdhëro të lëbojmë të gjithë së bashku që ato gjëra që janë në Tiranë të bëhen edhe në qytetin tënd. Dhe gjithçka të nisi dhe atje. Të marrë jetë edhe vendet e tjera të Shqipërisë. Janë edhe vendet e punës që në fakt në rrethe nuk ofrohet shumë mundësi. Sot studentët gjithmonë më tepër dëshirojnë të studiojnë ato deg të cilat nuk kanë një përfitje në qytetet vogla të Shqipërisë, por jo vetëm. Absolutisht. Si e mendoni këtë pjesë? Sa mundësi ka sot që ju mund të arrini rezultate edhe pozitive për të se okay, ndërgjegjësimi që ju bëni është shumë mirë edhe duhet bërë, po sa qytetet nga ata të rinjtë kanë mundësi që ata të qëndrojnë aty dhe të kenë një vend pune? Jo, shumë e drejtë kjo që po thua, por e gjithë problemi që qëndron tek kënaqësitë që i riu gjen në Tiranë. Duhet të ndarë dy gjëra. Tani ti vjen për të arsimuar apo vjen për të kënaqur? Sepse janë dy gjëra totalisht të ndryshme dhe këtu duhet vjet pika mbi. Nëse ti vjen për të kënaqur, atëherë
misioni ju në baron këtu dhe jeta është e ti dhe gjithçka nisë si pas ti. Tani ne po flasim gjithmonë në aspektin e punësimit. Nëse një njëri vjen arsimohet në Tiranë, ndoshta për mjekësi ose ndoshta për ka dekë të ndryshme ekonomike pafund dhe juridike të tjera të tjera, atë profesion është shumë mirë që ai mund ta krijojë në vendin e tij. Ndoshta unë s'po them që ai të punësohet automatikisht në një institucion shtetëror, por ai duhet të lëbojë në mënyrë absolute që të fillojë punë në vendin e tij, në një biznes privat, sido që të jetë. Pavarësisht pamundësish, ai duhet të tentojë. Duhet të tentojë në mënyrë absolute dhe ne për këtë do lëbojmë më shumë që kjo të bëhet një nismë jona pavarësisht se ne dimë që është rrugë shumë e gjatë. Edhe shumë e vështirë. Të ndryshosh rrjetën apo konceptin se si e kam për të ardhur me një pjesë madhe e të rinjve. Ka dhe një gjë. Nëse nuk e ndryshojmë tashi, ajo do ndryshojë dhe vetvetiu. Ne thjesht duam të reduktojmë kohën. Në një të ardhme ajo do ndryshojë, duam ne apo s'duam. Duke parë disa shtete të ndryshme, të gjitha luftojnë edhe lobojnë kryesisht për të integruar vendet përreth dhe jo vetëm kryeqytetin. Sepse kryeqyteti dihet që i ka të gjitha të mira dhe nuk i mungon asnjë gjë. Për fatin ton të mirë dhe për fatin të keq të tyre, kështu është realiteti dhe ne kështu duhet ta pranojmë. Mbas disa vitesh kjo do realizohet. Ne thjesht duam të reduktojmë të gjitha këto vite dhe të minimizojmë në pak. Por ndoshta është pak e vështirë në momentin që flasim për vetë faktin se mundësitë në vendin ku atyre u duhet të jetojnë apo të gjejnë zgjidhjen për të jetuar është pak sa vështirë. Pra nuk është vetëm një kaos i përkon individit, juve si shoqëri. Duhen edhe prezenca të gjitha këtyre formave, sikurse ne e thamë, kinemave, bizneseve të cilat financojnë aty, çka nuk është në dorë të zgjedhjes së njeriu, apo? Jo, absolutisht. Nuk është në dorë të zgjedhjes së njeriu, por njeriu mund të vëri të gjitha engranazhet e tij në lëvizje, sepse është edhe teoria që i vetëm ti nuk mund të çash. Pra, ne jemi një suport i yti që ti urdhëron na thuaj problemin tënd dhe ne do ngrim zërin bashkë me ty dhe bashkë me moshatarët e tu që këtë kaos të japim rrugë zgjidhje. Okej, unë e di që kjo është një betejë shumë e madhe dhe shumë e fuqishme, por që ne do bëjmë maksimumin që të realizojmë. Ndoshta nuk e realizojmë dot që me hapat tona të para, por që mund të ketë një ndryshim. Mund të ketë një ndryshim, po, mund të ketë një ndryshim, por ne do vëmë përballë dhe institucionet me njëra tjetrën, do t'i ulim dhe në përtryeza rrëmbullakta që të shikojmë problematikat që të rinjt kanë. S'po them që ne ose të ta them pak kështu në gjuhë më popullore, ndërmjet më të thjesht, ndërmjet dy të këqijave ne do marrim më të voglën, më kupton? Kjo është teoria që ne duam të vëmë në shtator. Nga diskutimet që u bëni, qoftë edhe me të rinjt apo kontaktet tuaja, e shihni që ka një lloj ndjenje dashurie për vendlindjen, po flasim sepse lidhet kjo edhe drejt për drejtë me idenë që një qytetar vjen nga Gjirokastra, nga Kuksi apo Tropoja apo nga Shkodra e tjerë dhe studion në Tiranë, sepse këtu janë mundësitë më të mira të studimit, po themi, dhe rikthehet për të dhënë kontributin e tij për qytetin e tij. A e shohin të rinjt sot në këtë aspekt apo ka një mungesë të tillë, bëhen më egoist dhe nuk e mendojnë shumë? E drejtë, pyetja shumë e drejtë. Ne ndaj e kemi marrë si njësim këtë, sepse është ajo ego e çmendur që ti kur vjen në Tiranë edhe të qëndrosh në Tiranë, është njësoj sikur një njeri largohet nga Shqipëria, studion në një shtet caktuar në Itali, në Francë dhe pasi mbaron studimet e gjithë dëshira dhe pasioni është që ai qëndroj atje, më kupton? Ne për këtë do luftojmë. Unë di disa raste konkrete ku disa të rinj kanë studiuar në Tiranë dhe janë kthyer në vendet e tyre dhe kanë bërë një progres të jashtëzakonshëm në shoqëri, nuk po them ndoshta kështu në hapa galopante, por që është një nismë e tyre për t'u treguar bashkëmoshatarëve, për t'u thënë që shiko, gjithçka bëhet edhe aty ku nga ti u nisë, nuk bëhet vetëm atje ku ti shkove. Dhe rezultatet janë të shkëlqyera dhe ndoshta kjo është edhe diçka që ne na ka ngacmuar për ta marrë si iniciativë. Që ndonjëherë mundësitë janë më të mëdha në qytete të vogla se sa në Tiranë, ku presioni është më i madh. Janë të mëdha sepse ka një gjë, ti ke kaluar të gjitha vitet e jetës tënde atje. Ke shoqërinë tënde, ke njerëzit e tu të familjes, ke disa gjëra, disa elemente që lidhen të gjitha me njëra tjetrën dhe konkluzioni është që ti të kontribosh atje. Pra është më lehtë, le të themi, është më lehtë. Duke parë disa avantazhe, ndryshe nga sfida që është peshë një pjesë e madhe e të rinjve marrin duke ardhur në një qytet që nuk e njohin me njerëz spanjor dhe është një sfidë e cila herë mund të përfundojë me shumë sukses, por hera e rës edhe mund të jetë zhgënjyese për një kohë të gjatë. Në fakt ndodh që ju jeni të ri, le të themi, prej 6 muajsh është një krijesë e re e juaja.
kjo organizat. Ndodh që shpeshherë të mund të krijoni kontakte le të themi me këta të rinjt në mënyrë për të parë paksa edhe mundësinë e tyre, se sa të gatshëm janë ata për të pranuar në një farë mënyrë këtë kaos tuaj apo këtë dëshirë për të ndryshuar. E drejtë, ne krijuam një target group të rinjsh në organizat, të cilët janë nga disa qytete të ndryshme të Shqipërisë. Mm-hmm. Dhe arritëm në disa bisedime, arritëm në këto konkluzione që një pjesë e mirë e tyre i afrohej idesë tonë që ne do mbarojmë studimet këtu dhe nuk është se na lidh gjithçka me Tiranën. Mm-hmm. Sepse familja jonë është atje, ndoshta edhe disa biznese të vogla që mund të kenë disa gjëra të tjera. Dhe kjo ishte edhe një nga arsyet që shtysat që na motivoi për ta krijuar. Logikisht gjithë ky projekt nuk mund të realizohet në një ose në një muaj ose në një ditë, është projekt shumë i gjatë dhe ajo që ne kemi realizuar është që ne të bëjmë një rrjet të gjerë në Shqipëri, ndërmjet disa të rinjve, Shkodër, Gjirokastër. Keni shura bashkëpunimi, le të themi, me qytetet tjera. Po, në qytete të ndryshme, dhe këta të na ndihmojnë dhe të na suportojnë, sepse edhe për ne është tema e vështirë që ne të shkojmë në një qytet, mm-hmm. që këtu fillon në përplasje dhe kontradita. Pra një njeri shkëputet nga qyteti i tij dhe vjen në Tiranë. Logjikisht ka problemet e tij duke u integruar në shoqëri, në fakultet, mm-hmm. për të marrë një ushqim të caktuar, ambientin ku jeton e disa gjëra të tjera. Për atë është disi e lehtë sepse do qëndroj rreth 3 vjet, ndërsa për ne është disi e vështirë që të ikim nga Tirana, të shkojmë të lobojmë në Shkodër, në Sarandë, në disa vende mm-hmm. të tjera sepse nuk njohim, nuk kemi terren, më kupton? Ndaj u detyruam që të kryejmë një rrjet me disa të rinj, të shpërndar logjikisht nga zonat e tyre që i kemi dhe antar të organizatës, dhe është hartuar projekti që urojmë që të finalizohet me një sukses të caktuar. Edhe të bëhet konkret. Ne besoj se po. Dhe ne shpresojmë shumë, është e thjeshtë apo e vështirë të punon sot me të rinjtë shqiptar, po themi për të rinjtë shqiptar? Është disi e lehtë, por nga një anë dhe e pamundur. Mm-hmm. Janë elementet caktuar të rinjsh që ka një dëshirë dhe një pasion që të angazhohen në shoqërinë civile. Kryesisht angazhohen të rinjt, është kjo problematika që po diskutojmë, angazhohen kryesisht të rinjt që vinë nga rrethet, që thonë nëse unë angazhohem me diçka konkrete në Tiranë, kjo do mund të përfitoj, mund të jetë një shtys që unë të qëndroj në Tiranë edhe të tjera. Por që ka dhe nga element shumë të mirë që dëshirojnë vërtet të angazhohen në shoqërinë civile dhe të kontribuojnë pas një lloj interesit të caktuar, sepse e ndjenjë ose sepse ka dhe nga këto individet aventurier që okej, okay, më pëlqen fare të përfshijem dhe shumë interesante kauza që keni ngritur dhe pse mos të bëjmë dhe unë pjesë, pse mos të bëj dhe unë të gjitha qytetet të loboj për këtë gjë. Pavarësisht se jam nga një qytet ose jam nga një qytet tjetër, nuk ka rëndësi, rëndësia ka që mua më pëlqen kauza juaj dhe them të bëjmë pjesë. Logjikisht tani të rinjt kanë kapacitete të ndryshme sepse dhe teknologjia nuk mungon tashmë, informacioni përhapet në kohë rekord. Ajo që ne na intereson shumë është që çdo i ri të bëhet pjesë e shoqërisë civile, jo për ne, po për veten e tij, sepse në momentin që je pjesë e një shoqëri civile, ti do lëbosh për të ndryshuar disa gjëra. Sot ne kemi këtë kaos, nesër do kemi një kaos tjetër, dhe gjërat jo vetëm në Shqipëri, por në shumë shtete kështu kanë nisur, hap pas hapi nuk bëhet gjithçka me buton. Bëhesh më i përgjeshëm vetë apo jo, duhesh pjesë e këtyre organizimeve. Absolutisht, po kupton në një farë mënyrë se si kupton se si funksionon dhe realiteti. Nëse kupton se si funksionon realiteti, i bie që përfshihesh dhe ti bësh pjesë e vërtetë e këtij realiteti dhe duhet të kesh një durim të jashtëzakonshëm për ta ndryshuar gjithë situatën që të rrethon. Dhe merr dhe satisfaksionin në momentin që ti arrin qëllimet për të cilat ke hyr apo jo. E sa bukur sikur kjo gjë të funksiononte më së miri dhe që mbi të gjitha bëhet nga vetë të rinjtë, duke pretenduar që ato do të jenë ardhmja jo vetëm e Tiranës, por edhe e të gjithë Shqipërisë bashkë. Julian, të falenderojmë për prezencën tënde në studio. Falenderojmë edhe ju shumë. Faleminderit. Ishte kënaqësi të urojmë sukses aty dhe lutet tënd të punës, edhe na vjen mirë që herës kemi gjithmonë më shumë të rinj aktiv dhe produktiv në gjërat që bëjmë për vendin. Flasim pas pak për një tjetër temë, do t'i dedikohemi në kod plot Avon, të bëhesh i apo e bukur me Avon, qëndroni me ne.